Një Europian ndër të tjera në reagim ka thënë se këto veprime të njanshme të institucionëve të Kosovës po e minojnë dialogun. E ndërkohë, kryetemi në dialog, zoti Spahiu, është çështja e dinarit. Cila është zgjidhja sipas jush për këtë çështje? Nuk ka zgjidhje tjetër. Domethënë duhet Kosova duhet ta çojë agjendën e saj deri në fund. Të sulmoj shtigrin, do të meron kry, jo me nuk kajkime, se po mëndoj ishka këtën të lashe vetit dhe rëzikon sigurin komptare të ndën. Veprimet të cilët do duhet të ndërmerën në veri, që shenë edhe disa veprime, po mëndoj të cilat i nevojitën Kosovës për të etabluar situatën atje komplet për të bërë dhe pjesë të integralit vendit, do të thotë duhet të ndërmerren për një herësh edhe jo një nga një, jo kështu të sepse pas çdo veprimi do të ketë një reagim. Nëse do të ketë 10 veprime për një herë, prapë do të ketë një reagim. Nëse do të ketë 10 veprime një nga një, do të ketë 10 reagime. Që do të përfundoj këtë meselë sa më shpejt qeveria e Kosovës dhe ta qyri ka për të mbyllo. E përmendet me herët çështjen e Këshillit të Evropës, si e pat këtë ngecje të Kosovës drejt kësaj organizate të jetë të rëndësishme ndërkombëtar? Po, tani, leadershipi politik i Kosovës është për bërë politik, për të mbrojtur interesin kombëtar të vendit. Nëse kurzimi ka qenë bërja asociacionit për të futur në Këshillin e Evropës, atëhere shtrohet pyetja cili do të ishte kurzimi i radhës që Kosovën po mundoi për të njohur nga Serbia, ose për të marrë njohjen nga 5 vendet e Bashkimit Evropian, antarësimin e NATO, antarësimin e BE e tjerë. Asociacioni është monedha e fundit me të cilin duhet të blehet me të njohja nga anë e Serbisë dhe pastaj njohja nga anë e Serbisë në kuptan të më shumë avantajët tjera. Kështë nuk pëlqimi për në këtë drejtim, edhe pse antasimi kishme qenë një gjë shumë e rëndësishëm për Kosovën, në fakt do të ishte humbje e një humbje e një monedhe në pazarin për të cilën është shumë rëndësishëm për Kosovën. Dhe kërkesa që është bërë nga fondoj tri vendet e fuqishme të Bashkimit Evropian, është nuk e qenë një kërkes, një kashat e pagëlltitshme për Kosovën.